إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مخلص ولا منافق وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندروار بسمتار فالندريمت متسنشيرت هذا بسلوتي تكون مضريس الله جلشان وجل جلاله اتسل انك بات داشر ايمانين اسلامين قرآنين نكاز بكرون الزيمة ذن شبيرتتان qojmë selame, salavate mi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mi familjen e tij të dashur, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e përcjellin këtë fe të Allahut deri në ditën e fundit. Të nderuar xhamat, sot në këtë ditë të xhumae, ditë madhështore të javës, do t'ja kushtojmë dhe dedikojmë për vëllezërit dhe motrat tanë në Shqipëri. Të nderuar besimtar, jemi dëshmitar që këtë javë, këto ditë që kaluan, vendin ton, shtetin ton, Shqipërien, e ka kapluar një tronditje, një lëkundje, një tërmet i madhë, e cila ka shkaktu pasoja të mëdhaja. Po thuaj se deri dje është arrit numri të mbytërve mbi 40. Me qindra janë të lënduar dhe të plagost. Larg shtëpive dhe streve, mund të thuesh me mira. E ne, si musliman në këto truje, ma dje dhe poplë jonë është lukura jonë. Qfar obligimi dhe detyre kemi karshi këtyre vlezër të tanë, motrave, vlezërve, pleqve, fëmive, në vendet e Shqipëries. Të ndëruar besimtarë. Jemi dëshmitar se të gjithë janë quar në kam, që nga i vogli dhe i madhi, që nga shtetet e Perëndimit, nga shteti Turk, shtetet e botës arabe, po mos flasim për vëllezrit tanë, vëllezrit kosovar, në mënyrë institucionale, individuale, kolektive, një ka një duke të regu solidaritet, dhëmshmëri, rahmet, afrim të një vëllezërve tonë në Shqipëri. Të nderuar xhamat, nuk ka gjë më të bukur se me pas zemrën e madhe dhe gjanë, sidomos në kësi rase dhe momente ku duhet me përkra, me ndimu, me mbështet vëllezërit të tanë. Ne pishojmë, ma dje vëllezërit të dashur, ne e kina pas të njëtën fatkeci, para dy viteve, ne mas mirë të edhimi dhe kemi akoma të fresk ta, qka të me thonë, tërmet dhe lëkundje e vendeve, që e trondit plunin e zemrave tona. Ne duhet të kuptojme një gjithë mirë, me parametret të mëshirës dhe të rahmetrit, në kuadrë të rahmetit të hinorë, se kjo është një ftes nga Allahu hinorë, për të penduar, për të reflektuar, për të qenë më të mirë, lartë zullumit dhe harame dhe gjinoj vëzët të tasho. Aja shka duhet me mos parasysh është, duhet të pajtojmë njëre për gjithmon me Zotin.
nuk ka rrugdalje, nuk ka zgjedhje, vetëm se do të më pajtu me Allahun Gjeleshanu. Do shta e kemi dhru Allahun e madhuruar. O dhezër, kur dojna me kalu një qeshte, edhe dikush e ka punë në dorë, edhe nuk të lëshon fare, të banë sakcionohe, të blokon, shka do të me ba? Do të më pajtu me ata, do të me gjithë zgjidhje, nëse dojna me kalu nga anë atyve, sa e ka në dorë. Dhe se të dashur, shatë lasmi për Allahun, i plot poqishmi, i mëshirshmi cile ka këtë universin ndorë, ndoshta e kemi dhruar atë, jo që mi janë zirë falë të tyre, se dhe nejna pjestar në atë, dhe se të dashur. Mirë po, puna e parë, të pajtojmi me Allahun Gjeleshanu. Farzët, urdha që kemi, nuk duhet më zvarit, nuk duhet më prolongu, dje namazi e puna, hajta pa i punën, ma vonë namazin. Jo punës pëj, prit pak punë, ta fali namazin. Se është haki Allah. Dë. Dë e mos duhet të pendohemi sincerisht për gjunat, haramet, gabimet, gafët që i kina ba. Të bojmë i stik falë. Tre, lutje nga thesira e zemrës. Me përgjërimin më të plotë që Allah të ndimoj vëzve tanë. O gjëma të dëruar. Nëna ti po se si ndihmoj të tjerë. Kena po, ma di kena po dhe njerëzit personal, që kanë afru fondacionat të çuditshme me miliona, për mi ndihmu vlazëve dhe motrave tonë. Ata shka du me ndojtë të ju. Jo këto, por në mënyrë institucionale. E ndëgjojshë që atë nëtë, filluar me bëgë grumbullimin në për disa emisione, fondacionat që mi ndihmu vlazëve tonë. Ishte dhimshme dhe prejkë se du me ndo me juve. Në atë emision kishim bo një hapësirë se cilën mund me kontaktu edhe me ndihmu në formë materiale për vëllezërit tonë dhe motrave në Shqipëri. Një gruje, një motër e jo, nga Kosova e merë telefonin. Edhe ki moderatori i thotë, urdhëro motër, nga se tash imi duke batë grumbullimin e të hollave për vëllezërit dhe motrave. Kjo atë diçka tha? Po, për ata thotë e ka mërë telefonin, edhe du shprejna. Unë jam një gruje cila kam kancer. Nuk mujë kur që me dhonë, vetëm se një 50 euro i kam bën njep minimum vlazëve. E në ka dyshim se cilë më konë vene ati moderatorit e prej, kështë e dhimshme. Janis me kajtë moderatori. Se asë kush nuk pretë mi kjo me ndimu, në du të mi ndimu kësaj. Se kjo e ka në halë, halën e ka të madhë. Mirë po në dërgjegje e pasë, insa lëki, imanin do është e isa që i ka me të vogën, nuk mund me një të ratë, pa janë dimu situatë. E ta shumë në thëmë, pasi që kemi dhe apel nga muftinia e Shkutit, nga gjithë muftinia të Republikës e Maqedonisë Veriore, ma dje dhe muftinia e Kosovës, e Shqipërisë, e Malit të Zi, të gjithë janë që në kamë, për të solidarizu, për të ndimuar dhe për kravë dhezve tonë, nëso du të me dëshmu vetë. Unë e për veti, asë njani nuk i kisha lanë që të dalin nga gjemija, një dinar me të regu vetën e vetë në i vëzët e ta, në vëzët e dashu. Thot i dërguar e Allahut, Allahu, wallahu fi'aun e labd, ma ken e labdi fi'aun e lehi. Allahu i madhruar është në ndim të robit të vetë, për atë sa ko vlaj, robi është në ndim të vlaj të vetë. Atë se i ndimon ti, është prezent dhima dhe përkraja Allahu Gjeleshanu. Hajde sot du të me dëshmu vetën pa tjetër. Andaj kam po apel me grumbullu tolla për vlezën tanë. Kjo është më e pakta. Ajo që kërkohet për neve, lutje të zban më ndo hiq. O vlezën të dashër. Du be la ba lutje nga pelcira e zemës. Që Allahu ti pranon si dëshmur ata që kanë bytë. Ata që janë të plagos të Allah i të shëron. Ata që janë pastrej dhe pashtëpi. Allahu t'ju ndihmon. E Allahu ju ndihmon kur na shënove sinqeritetin, dashamirësinë, merhametin dhe mëshmërinë tonë, se ajo që i ka ndodhur nuk ka lagë mund dhe neve u na ndodh. Këto janë sinjale, edhe nuk duhen të dëgjanona se nuk ka dyshim se nëna pjestona ata shka duke ndodhur. Sa Allahu është i mëshirshëm, andaj thojmë ata që ka thonë i dërguari Allahut se pejgamberi Allahu ka thonë, Allah i madhruar kur i ka shkujt këto gjonat në librën e vetë, e ka regjistruar atje mbi 7 kaqill, edhe me një volus që e ka bërë me një vi, inna rahmeti ghadabat, ghalabat ghadabi, rahmeti jem, e ka mund idhrimin tem,
Andaj themi, o Zot me rahmetin tanë, jo me drejtsin tanë. O Zot me rahmetin tanë, më shiroj vlezët dhe motrat tonë në Shqipëri. Më saroni të paktën. A shën një gjarë tjetër e ndëgjova, ma dje poshë, në Medvegje një plak. Ka pati rrugës e duke ndimu për vlezët dhe motrat tonë në Shqipëri. Janë nisë me qajtë, i kish pa 70 tërë duke morë penzin, 10 tërë të pjakroj, qaq ma shumë nuk kam. Thotë si kam qenë 3 mujtë ditë, kër ka pas luftën e Medvegje, kam shku të vlezit tonë në Shqipëri. Ja njerës të mirë, mirë po që Allah i ka spërvu dhe i ka godit. Edhe kjo është një goditje, vlezit e doshër, ta kuptojmë të mesaj, si thire nga Allah i madhruar për pendim dhe tobe dhe istikfar edhe më njukëthi Allah u Gjereshanu. Kjo është një vdekje vogël parse me arë kiameti. Elhamdule Allah që nga trundit, nga shkun her pasere, më nga vetisu, më nga e qilë sytë, më nga ba me di, o vlezit të doshër, ko zotë, ka diku që është pushtetar, i cili duhet të adhuruar, të respektuar, andaj këtë to duhet mi marë si mesaj. Lësë Allahin e madhuruar a njerën, në emët e ti që ka të bukra, dhe cilësit lartë, të ndjimoj vlezve të anë në Shqipëri. O Zot, ndale njerën për gjithmonë këto lëkundje dhe këto tërmete, baje qëtësim dhe rahtim për zemë dhe gjokësat e tyre, o Zot më shëroj të vdekurit, shëroj ata të cet janë të lënduar, strehoj ata të cet janë dëbuar nga shtëpit e vete, o Zot fut dashuri, afrim, forcoja kombët e tyre, edhe njerë për ju bëj apel, se cilin nga juve të pak të një dinar një, ama nga sinceriteti plot, për vëllezërit tonë, edhe mos të jarojmë me lutje, sidomos sot që është ditë e xumës, ku lutjet dhe duat bëhen kabull, Allahu t'i ndihmoj vëllezërit. E kuli qouli hadha, astaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalus salatu wa tammu taslimu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim wa taslima katira babat. Ibadallah, usikum nafsi wa iyyakum bi taqwallahi azza wa jalla wa luzum ta'ati wa hadhirukum min mukhalifati amri isyani, haythu qala ta'ala man amila salihan fali nafsi wa man asafa 'alayha wa ma rabbuka bidhallami lil abid. Thum bi tartibil qulub bis salati was salam ala khayril anam imtithan li amri malikul qudus was salam, haythu qala ta'ala fi khayril kalam inna Allaha wa malaikatahu yusalli صلوا على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين, اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اعداء الدين وسائر الطغاة والمفسدين يا رب العالمين. اللهم انصر اخواننا واخواتنا في البانيا, اللهم انزل سكينة في قلوبهم, اللهم انزل سكينة في قلوبهم, اللهم اربط على قلوبهم وتقبل شهداهم واشف جراحهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر.